Investimi për disa miliona eurosh nga rruga tregtare e deri tek Pallati i Kulturës, brenda të cilit gjendet edhe sheshi Liria, ende nuk ka përfunduar. Por, pavarësisht këtij fakti, një pjesë e mirë e këtij investimi është dëmtuar pa u prerë akoma shiriti inaugurimit. Bëhet fjalë për kolonat dekorative, por njëkohësisht edhe mbrojtse, të cilat shërbejnë si kufiri mes kalimtarve dhe autoveturave. Shumë prej këtyre kolonave janë rrëzuar, shkullur ose dëmtuar. Faktorët e këtij dëmtimi janë të shumtë. Ato mund të jenë drejtues të papërgjegjshëm automjetesh, vandal, por ato mund të jenë edhe tregues i një cilësie të dobët, nisur nga nxitimi i madh për ta përfunduar këtë investim përpara garës elektorale të 21 qershorit. Sigurisht që ky dëmtim mbart kosto shtesë, kosto këto të cilat paguhen nga taksat e qytetarëve dursak, por për fat të keq janë shumë investime të cilat kanë patur një fund të trishtuar, pavarësisht faktit se janë paguar shtrenjt nga xhepat e qytetarëve. Mjafton të hedhësh një vështrim tek palmat e shtrenjta të shëtitores bregdetare dhe të kuptosh se një pjesë e mirë e tyre janë tharë, por të kuptuar më mirë keq menaxhimin e taksave të dursakëve.